Sezoni veror turistik në Ulqin është vlerësuar i suksesshëm nga kryetari i komunës Nazif Cungu. Ai tha se jemi përgatitur me kohë me masa që kanë të bëjnë për kushte sa më të mira për pushuesit. Po si për çdo vit Ulqini është pikë synimi të shumicës turistëve, posaçërisht shqiptar, pra edhe këtë vit ne kemi kënaqësi të veçantë pasi që fluksi e ka arritur faktikisht kulminacionin e vet. Drejtuesit e komunës së Ulqinit thonë se është mjaft e rëndësishme që për pushime po vinë gjithnjë më shumë qytetarë jo vetëm nga Shqipëria, Kosova, por edhe nga vendet ku kanë emigruar shqiptar. Pjesa më e madhe e shqiptarëve që janë në diasporë, ato së pari dalin në Ulqin dhe pastaj vazhdojnë drejt Kosovës dhe vendeve tjera. Kështu që ne jemi përgatitur edhe këtë vit në nivel shumë të lartë dhe besoj që do të arrijmë qëllimin tonë. Këtë sezon, një numër i konsiderueshëm pushuesish në plazhin e Ulqinit janë edhe nga shtete të ndryshme si Gjermania, Austria, Italia, Belgjika e deri nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.